Ja të kemi sërish së bashku dhe kam në duar dhe librin më të ri të gazetarit sportiv Shaban Sinani. Këtu e kemi në studio dhe Shaban Sinanin, autorin e librit Këshilli i zhvillimit të futbollit shqiptar. Duket si një titull që përmban shumë gjëra, shumë çka në vete dhe besoj se edhe si botim ka shumë gjëra për të cilat do donim që të bisedojmë këtu, por që informacionin më tepër mund t'i merrni edhe duke lexuar këtë libër. Faleminderit edhe një herë që jeni pjesë e studios tonë sot. Faleminderit edhe juve që më ftuat. Më thoni pak, ky libër, siç e keni përshkruar ju, flet për Këshillin Koordinues të futbollit shqiptar, të sportit shqiptar. Po, do vim edhe aty. Që nga viti 2002. Do doja që ta fillonim prej këtu. A jeni duke përgatitur që atëherë që të dalë në këtë ditë sot ose që sa kohë po merreni me përgatitjen e këtij libri? Tani po t'rregoj krejt sipas rrjedhës që ka ndodhur me futbollin, ekipet e futbollit dhe futbollistët shqiptar pas mbecimit të Maqedonisë së Veriut. Dhe me thanë, pas vitit 91, në rajonin Flas, pikërisht në rajonin e Tetovës, ati ku e njofë situatën shkëlqyeshëm, dhe me thanë, filloi me themelimin e klubeve të futbolit. Dhe me thanë, në vitin 92, 93, 94, deri vitin 95, diçka, në rajonin e Pologut kishte dikun të 40 klube të cilët garonin në për rangjet më të ulta, pra në ligën komunale të futbolit. Ajo që është deri ku kemi ardhur deri tek ky libër është se përfaqësimi i punëtorëve të sportit, i përfaqësuesve të klubeve, por edhe të futbollistëve shqiptar ishte në minimum. Në disa klube nuk guxonin të luanin mbi 2 shqiptar në ekip. Pse? Në disa klube. Pse mendoni se ka ndodhur kjo? Pse? Nuk e di, ata e dinë që e kanë menduar ato. Unë nuk dua të merrem me ata. Pse? Edhe pse është e qartë. Pse? Kanë luajtur vetëm futbollistë të cilët kanë qenë 2 apo 3 herë më të mirë se futbollistët e nacionalitetet tjerë. Flas për ekipet tetovare, nuk flas për ekipet tjera, por dikun ka qenë edhe mëzi. Dhe me fillimin e shumë klubeve, do me thonë në kuvendet zgjedhore, normalisht që me vota duhet të përfaqësimi tjetë adekuat i njerëzve të cilët udheqin klubet. Në Tetovë, këshilli drejtues i lidhjes futbolistike të Tetovës, që përbëhej prej 9 antarëve, gjithmonë zgjidheshin 7 antarë të palës Maqedonës, ndërsa bëheshte kooptimi i vetëm 2 personave shqiptarë. Jo zgjedhje, por kooptimi. Dhe me thënë, kur të koopton, ai mund të të largon kur të donë. E kështu, kaloi një vit, 2 vite, vitit edhe dikush edhe bilena, dikush edhe thoshte mbyll një gojën, s'keni drejt polni, nuk jeni ju, kjetë, nuk jeni. Me një rast kur kemi reaguar, ai ka qenë një moment vërtet shumë pak prekës, edhe dikush më thot, ti mos punon për policinë, thot që nuk frigohesh ka fletë, të shumë këtu. Flasim për sport, nuk flasim për asgjë tjetër. Edhe nuk kemi kundër askujt asgjë, vetëm përfaqësim. Nëse kaloi ajo ditë çdo ditë bëhej situata edhe më e vështirë. Domethënë përfaqësimi i shqiptarëve ishte zero. Dhe kjo ishte arsyeja që të një ditë të mlidhen të gjithë përfaqësuesit e klubeve shqiptare. Kjo ndodhi me datën 3 maj të vitit 2002. Tek restoran Kurtishi. Do me thonë, ishin pjesmarës të gjithë përfaqësuesit apo udhëhecit e klubeve që garonin atëherë në ligën e dytë, pasi në ligën e parë ishte vetëm Shkëndija, por pas 2001-shit edhe Shkëndija u përjashtua nga elita e futbolit dhe u deshte që në kampionatin tjetër të fillon nga liga e dytë. Edhe aty u sodh një vendim që të kërkohet përfaqësim adekuat në të gjitha organet e lidhja futbolistike e Maqedonisë ishte në atëherë, pastaj u bol Federatë e Futbollit të Maqedonisë. Gjatë vitit 2002 u mbajtën disa mbledhje me të gjithë përfaqësuesit e klubeve në korrik të vitit 2002. Dy përfaqësues të klubeve shqiptare
dhe dy përfaqësues të lidhjes futbollistike të atëhershme të Maqedonisë u ftuan në organet më të larta të Federatës Botërore të Futbollit, FIFA dhe UEFA. UEFA është Federata Evropiane e Futbollit. Do me thonë, përfaqësuesit e klubeve shqiptare dhe dy përfaqësues të Federatës së Futbollit të Maqedonisë ishin në Zvicër apo jo, nuk më kujtohet, edhe atje faktikisht u morën vesh që përfaqësimi i shqiptarëve të jetë adekuat. Në kuvendin e mbajtur më 14 dhjetor të vitit 2002, për herë të parë, 4 shqiptarë u zgjodhën, jo u inkuadruan, por u zgjodhën në këshillin drejtues të Federatës së Futbollit të Maqedonisë, njëri prej të cilëve u bë edhe nënkryetar i parë shqiptar në Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Para asaj, të gjithë këto persona të cilët u angazhohen në Federatën e Futbollit të Maqedonisë, në mbledhjen e mbajtur më 3 dhjetor 2002 në fshatin Slatin, të gjithë përfaqësuesit e klubeve shqiptare i përcaktuan kush do të jetë përfaqësues të shqiptarëve në Federatën e Futbollit të Maqedonisë. U zgjodh Recep Begjeti, i cili ishte edhe kryetari i Këshillit Koordinues të Futbollit të Maqedonisë, edhe nën kryetari i parë shqiptar është në Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut, Shat Recepi nga Kumanova, që përfaqëson të Shkupin dhe Kumanovën, Petrit Bauta nga Struga, që përfaqëson të Strugën, Kërçovën dhe Ohorin, dhe Zilkadri Seni, i cili përfaqëson të Gosivarin dhe Dibrën. Do me thonë, prej atëherë, nga viti 2002, nga kuvendi i 14 dhjetorit, e deri më tani, 4 shqiptar janë të pranishëm në këshillin drejtues. Ajo është një problem tjetër se për cilët persona ne përcaktohemi, të pëlqyeshëm apo të papëlqyeshëm. Të gjithë kanë pasur suksese të jashtëzakonshme, si nënkryetari i parë Recep Begjeti, i cili ka qenë nënkryetar nga viti 2002 deri në vitin 2009. Pastaj Qenani Drizi nga viti 2009 deri në vitin 2013, Muhamet Sejdini nënkryetar nga 2013 deri në vitin 2018 kur u zgjodh ushtruesi detyrës kryetari Federatës së Futbollit të Maqedonisë dhe në kuvendin e mbajtur, kuvendin e jashtëzakonshëm të mbajtur në vitin 2018, Muhamet Sejdini u zgjodh kryetar i parë shqiptar, edhe pse thuhet se kryetari i parë shqiptar ka qenë Lamba Arnaudov, për të cilin thuhet se është shqiptar ortodoks. Muhamet Sejdini, pra nga viti 2018 deri në këto momente, pra akoma ai është kryetar i Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Do të thonë që është një e arritur ose është një si të them një punë të cilën e kemi bërë nga viti 2002 e kemi arritur deri atë. Do të thonë kjo është dhe kryesisht personat kryesor në libër janë Recep Begjeti, nën kryetari i parë, Qenani Drizi, nën kryetari i dytë dhe Muhamet Sejdini është fillimisht si nën kryetar 2013-2018 nën kryetar dhe nga 2018 aktualisht është i kryetari Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Dua të theksoj se ky i fundit është edhe kryetar më i suksesshëm në historinë e futbollit të Maqedonisë. Jemi duke folur se të gjitha këto ngjarje të rëndësishme për futbollin shqiptar kanë ndodhur nga viti 2002. A mendoni se ka qenë koha e duhur, ka qenë vonë, mund të ndodhte edhe më vonë sipas jush, si e perceptoni ju? Sepse le të themi se ka qenë një lloj në thojza revolucioni ndoshta. Këto ngjarje kanë filluar më herët. 98, 99, 2000. Por ama u vullosa në rajonin e Tetovës në vitin 99 u themelua një lidhje e futbollit pologu i postëm që ku kryesisht garonin 22 klube shqiptare, rajoni i pologut. Do të thonë prej atëherë ka fillu. Në vitin 2000 kryetari i atëhershëm i lidhjes futbollistike të Maqedonisë, Lamba Arnaudov, me dekret urdhëron
që kryetar i lidhjes futbolistike të Tetovës të mbetet Recep Bexheti, mos ketë ndarje në baza në nacionale. Mirë po, ai vendim nga disa persona nuk përfili. Nuk përfili, se ata ishin mësua që gjithmonë të jenë ata aty të parët, deri sa, mbajtëm një kuvent të jetë zakonshëm, aty përfundimisht u morën vesh të mënyrën se si do udhëheqin bashkërisht, ka nuk ishin ata persona të cilët gjithmonë kundërshtonin, por nuk ka persona që kishin arsye, domethënë, edhe atë u kiqën dhe sot e kësaj dite tani a shkon ashtu siç duhet. Nuk shkon normalisht se sporti donjëherë është edhe më keq se sa politika. Mm-hmm. Interesat e dikujt tash çdo kush ka dëshirë të jetë dikush. Çdo kush ka dëshirë të jetë dikush, por fatkeqësisht nuk mundemi të gjithë të jemi aty. Do të thonë, ky libër nuk ka asgjë të re që e kam shpjeguar unë, por janë krejt punë që kanë ndodhur. Fakte. Fakte që kanë ndodhur. Do të thonë, edhe një herë ta përsëriti. Çdo gjë ka filluar nga viti 95, 96, ka filluar kur shpeshherë ne diskutonim çfarë po bëjmë, pse marrish pjesë se nuk pyet askush aty. Pra duhet theksuar se nuk erdhi surprizë për një moment u zgjua në vitin 2002 dhe thotë okay, po e bëjmë këtë. Në 2002-shin tash ndoshta nuk u vendi se si u mlodhen ata njerëz, por kush nuk donte të vijë, pak edhe jemi kërcënuar. Kish njerëz. E do vish, merr pjesë ti aty. Jep mendimin tënd. A pajtohesh, a s'pajtohesh, por do jesh aty. A jo pas shpine, por aty gjetëm një gjutë të përbashkët të gjithë dhe kjo u pa edhe në mledhjen që u mbajt më 30-or të 2000-shit në fshatin Slatinit. Dhe me thonë, kjo është mledhje historike. Ne kemi mbaj mledhje në Gosivar, kemi mbaj mledhje në Kërçov, kemi mbaj mledhje në Shkup, kemi mbaj mledhje në Dibër, në Kumanov. Dhe me thonë, të gjithë nuk konshtë asgjo e rastit. Po. Të gjithë ata njerëzit të cilët harxhonin nga xhepi i tyre për klubet, për të mbajtur klubet. Të gjitha ato, edhe ti mos ta pyetësh asnjëherë. Harxhon 1 milion euro gjatë një viti edhe ti vetëm dëm i bësh asnjëherë nuk e pyet çfarë probleme ke me klubin. Po. Edhe kjo ka ndodhur, ai ndoshta edhe tash, se në futboll ndodhin edhe te klubet më të mëdha evropiane. Ndodhen kjo edhe në tek Realit, tek Barcelona, tek Manchesteri e kështu me radhë, por jo në bazë nacionale. Mm-hmm. Gjithsesi, deri tani ishim duke folur për këshillin koordinues se si u formua. Por gjithsesi, mendoj se ky këshill është dashur që të formohet sepse ma merr mendja që ka pasur edhe klube për cilat ja ka vletur që të formohet. Këshilli koordinues ja vleti që të formohet për shkak se të gjitha klubet kishin një adresë ku të drejtohen. Kishin kryetarin e këshillit drejtues Recep Bexhetin, kishin antarët, që ishin një nga Kumanova, një nga Shkupi, një nga Gosivari, një nga Sruga, do me thonë kishin ku të drejtohen. Kishim sekretarin e këshillit koordinues, një jurist i njohur, Zejdi Saliu nga Gosivari. Do me thonë, ai më pas ka qenë edhe kryetari komisionit në Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Mm-hmm. Do me thonë, nuk është rastësisht kjo. Çdo gjë ka ardhë, dalë nga dalë, pa mos i bëhet dëm askujt, pa mos i bëhet dëm. Normal që ka individ të cilë nuk i ka pëlqyer, pasi ka qenë gjithmonë në federat, ka marrë më ditë që tani nuk është. Normal që ai nuk pajtohet me atë, është normal. Por ndodhë. E, pas te filloj themelimi i klubeve, në Tetovë themelua klubi i parë për vajza, ishte Drita Abi nga fshati Bogovinë, pas ishte klubi i futbollit të vajzave Shqiponia, të cilët janë vërtet kanë pasur suksese historike, kanë pasur disa herë kanë qenë kampion të Maqedonisë, fituese të kupës, kanë përfaqësuar vendin në garat evropiane. U themelua klubi i futsalit Elita nga fshati Slatinë, që u bë për herë të parë kampion i Maqedonisë dhe prezantoi Maqedoninë në Ligën e Kampionëve të futsalit. Dhe këtash, tani, sukseset janë shumë të mëdhaja, në më thonë, nga vitit 2010 deri më sot,
Kemi një shkëndij që ka fituar 4 herë titullin kampion të Maqedonisë, kemi Strugën që ka fituar 2 herë, kemi Shkupin kampion, Bashkimi i Kumanovës është fituesi i parë i Kupës së Maqedonisë në vitin 2005. Renova është skuadra e parë shqiptare që ka fituar titullin kampion pas mbetësimit të Maqedonisë. Dhe kështu me radhë, këto janë suksese të cilën nuk harron. Ka duhet akoma, normalisht që duhet. Na, absolutisht. Por me që si jemi tek sukseset, do doja që fillimisht dhe t'ju uroj, por edhe ta diskutojmë dhe këtë pjesë, që Unioni i Gazetarëve Shqiptar ju ka vlerësuar dhe me çmimin Ismet Bellova për vitin 2024. Si gazetari më i mirë, dhe më të në aspektin e sportit, si jeni ndjerë momenti kur e keni kuptuar? Si më merë mendja që ju tashmë e doni haq shumë këtë punë, si që thamë që në fillim ju jep haq shumë energji sa që nuk e bëni për çmime, nuk e bëni për vlerësime nga të tjerët, por e bëni sepse e ndjeni si diçka tuaj. Shif, Ardita, të them të drejtën, çmimi nuk kërkohet, çmimi jepet. Çmimi merret nëse e meriton, e pranon atë çmim. Nëse nuk e meriton, veç ta marrësh që ti tregosh dikujt që ka marrë një çmim, edhe nuk e ka vlerën asaj. Çmimi i fundit, domethënë ka qenë një surprizë shumë e madhe për mua. Pasi në momentin e fundit kam marr lajmin se duhet të shkoj në Prishtinë në një manifestim ku mban Unioni i Gazetarëve Shqiptar me Selin në Tiranë, domethënë me kryetar Aleksander Çipa. Dhe aty duhet të jesh aty prezent, për çka nuk më treguan, por në momentin e fundit kur mbrita atje më treguan për çka. Do me thënë, isha gazetari vetëm sportiv, nga të gjitha trojet shqiptare, që e mora këtë çmim, është edicioni i 17 i Unionit të Gazetarve Shqiptar të cili organizojnë ndarjen e çmimeve në për vite. Nga Maqedonia ishte edhe Destan Jonuzi, ai për gazetari ekonomisë, më duket ishte, edhe post-mortum Qania Mehmeti nga Kërçova, vajza e ti, Besiana, e mori çmimin e ti për karrierë post-mortum. Ishte një gjenë, jo, për mua, kjo ka qenë qershia mbitartë. Në me thënë, ka fundi karrierës, vjen një çmim shumë i madh, edhe pse, të them të drejtën, kam mbi 150 mirënjohje, plakata, medalje nga institucionet të ndryshme, nga klubet të ndryshme, nga federata, nga pothuajse nga të gjitha federatat e sportive këtu në Maqedoninë e Veriut. Kam një çmim të jashtëzakonshëm nga shoqata e gazetarëve të sportit të Kosovës. Disa dhurata tjera kam në atletik nga Federata Ballkanike në vitin 2017 që më kanë dhënë në Rumani në kampionatin ballkanik të atletikës për junior. Ka. I mbaj, edhe pse dikujt i pengon, më tepër shoqëstimi i pengon atij se ja zon vendet, por ata janë për mua janë një vlerësimi një vlerësim, punë shumë vjeçare. Po, i punës. Për atë, ato nuk duhet të flasë më tepër, jam duke përgatitur një libër të fundit, mendoj unë shumë për këtë vit, edhe do të prezentojmë me shokët e mi të sportit, sigurisht do më përgatisin do një surpriz tjetër shokët, edhe qështu të bëjmë, të lëvdohemi, por me djecën e derdhur, jo me atë pa derdhur. Jam plotësisht dakord me ju, dhe ju e cilësuat këtë çmim si qershia mbitore, por mendoj se qershia mbitore edhe në një aspekt tjetër është edhe komentet e cilat ju do i merrni edhe nga lexuesit që do e kenë këtë libër në duar e tyre dhe që do jenë të interesuar për ta lexuar. Kjo është një dokument i rrallë, këtu do të shihni edhe vetë, se është edhe shkresa e cila ka ardhur nga Federata Botërore e Futbollit FIFA dhe UEFA për përfaqësimin e shqiptarëve, përfaqësimin adekuat të shqiptarëve në institucionet sportive, pra në Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Dhe prej atëherë, do me thëmë, nga 2002, nga 14 djetori, ta përsëritë edhe një, nga 14 djetori i 2002, kur Haralampi Hadžiristevski u zgjodh kryetar i futbollit, i
Federatës së Futbollit, prej atëherë deri më sot katër shqiptare kanë vendin e garantuar në Këshillin Drejtues. Mm-hmm. Mos të flasim se tani përfaqësimi është adekuat në të gjitha komisionet, në të gjitha organet, të bile kemi edhe zëvendësekretarin gjeneral shqiptar, ka në të gjitha komisionet ka persona shqiptar, sa punojnë, ajo është çështje tjetër. Nuk e di, nuk dua të vlerësoj pasi nuk e di punën e tyre. Më thoni shkurtimisht, ju lutem, ku mund ta gjejnë të gjithë ata të cilët janë të interesuar për këtë libër? Mund t'ju kontaktojnë edhe ju? Këtë libër unë e kam dorëzuar në për biblioteka në Tetov, Gosivar dhe Gjetiu, kam dorëzuar në bibliotekat e Universitetit të Evropës Juglindore dhe Universitetit të Tetovës, së shpejti do të dorëzoj edhe tek Universitetin Nana Teresë këtu në Shkup dhe kam dalë në të gjitha klubet. Këtë libër nuk shitet, por vetëm kam dhuruar. Të di, dikun të 350 kopje janë të botuare, kam betër edhe shumë pak. Vetëm që mund t'ju kontaktojnë juve dhe ju mund t'ju adhuroni, po, kush ka interesuar. Por ato njerëz të cilët kanë qenë të kiçur drejt për drejt, të cilët e kanë dhurat nga një libër. Unë ju falenderoj shumë për këtë botim, për këtë pjesë të historisë të futbollit shqiptar në Maqedoni, fillimisht, dhe që ishte dhe pjesë e studios tonë për të ndarë dhe pak edhe nga eksperienca juaj, pak edhe për librin edhe për çmimin dhe besoj se do t'ju kemi mysafir edhe herëve të tjera për të folur, sepse siç edhe tham, keni një karrierë shumë vjeçare tashmë. Ju falenderoj edhe une, sinqerisht ju falenderoj, pasi pikërisht gazetari i sportit, Mahir Thaçi, është një bashkëpunëtor i shkëlqyeshëm, gjithmonë kemi bashkëpunuar, vite me radhë dhe do vazhdojmë. Deri kur të shoh. Besoj se gjithmonë, sepse gazetari jon sportiv është gjithmonë. Gjerisa të jemi mirë, me shëndet dhe të jemi gjallë. Fiksa ashtu. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve.